Ekzemplari Gzim Haruni në muajin dhjetor 2022 u transferua në degën e Shish Shkodër për shkelje të ligjeve dhe veprimeve të tjera penale, por grupet e botës së krimit e doni në degën e Shish të Vlorës dhe në muajin shkurt 2024 e rikthyen përsëri shef në Vlorë. Sipas përgjimeve telefonike, gjatë vitit 2019 të kryera nga grupi i hetimit në drejtimin e ish zëvendës drejtorit policisë së Vlorës Gentian Berberi, ka rezultuar se zëvendës drejtori i Shish Vlorë Gzim Haruni mbronte grupet e drogës duke mos i raportuar dhe njoftuar për aksionet e përbashkëta me policinë, antidrogën e prokurorinë kundrejt përfitimit që merrte prej tyre. Dega e sigurisë së personelit në Shish Tiranë u njoftua dhe nisi procedimin, por veprimet u bllokuan, ndërsa zëvendës drejtorin e Shish Vlorë Gzim Haruni e transferuan inspektor në Himar, kur duhej përjashtuar nga Shish e kallëzuar penalisht. Rasti tjetër është ai i emërimit të VL-s në detyrën zëvendës drejtori Shish Elbasan në muajin maj 2020 kundrejt rushfetit fiks 20.000 euro që i dha Julian Markos, ish drejtor kundër krimit të organizuar dhe narkotikut në Shish, i cili prej muajit mars 2022 shetuesi BKH-s. Po kështu, me urdhër të ish drejtorit të Shish Elidon Bendo, shefi degës Shish në Vlorë, u emërua Taulant Metaj, i skeduar si pjesë e grupit të infiltruar brenda Shish nga lidhje dhe kontakte të shërbimeve ruse serbe në Shqipëri. Në muajin prill, shefi të degës Shish të Vlorës Taulant Metaj u arrestua bashkëpunëtori dhe miku i tij i afërt brenda një shtëpie kultivimi droge në Vlorë, aktivitetin e të cilit vetë shefi Taulant Metaj nuk e raportonte, por ai nuk u përjashtua e nuk u kallëzua penalisht, sepse këtë post drejtuese bleu me rushfet 10.000 euro. Dhënë ish drejtori të Shish Vlorë Vladimir Elezi, drejtori aktual të Shish Vlorë Alban Ismaili dhe drejtori të burimeve njerëzore Luan Hoxha. Me këtë garanci paprekshmërie, zëvendës drejtori i Shish Vlorë Taulant Metaj ka krijuar dhe shit informacionet e spion që kanë lidhje direkt me zyrat sekrete të ambasadës ruse e serbe në Tiranë, si dhe të persona që janë pjesë e shërbimeve të tjera të vendeve jomike të Shqipërisë. Ndërsa Vladimir Elezi, ish drejtori i Shish Vlorë, nga 30 qershori 2020 deri më 16 dhjetor 2022, u skedua për lidhjet me grupet kriminale Avdulaj, Çami e Troplini në Durrës. Saksojmë se në kurthin e Almakaçit ndaj Safet Gjicit në bashkinë Kukës, Vladimir Elezi ishte organizatori dhe instruktuesi i kryerjes veprimeve, pasi prej vitesh Almakaçin e ka të dashur qysh nga koha e shërbimit në Durrës. Vladimir Elezi është përdorur politikisht në kurthin Gjici bashkë me ish drejtorin rajonal të Shish Fier, Bledar Dervina, i cili njihet për lidhjet e ngushta me politikanë që drejtojnë grupet kriminale të Elbasanit, ndërsa aktualisht është drejtori Shish Elbasan. Rasti tjetër abuziv i kryer për i tyre është me Florian Orhanajt, i cili në shtator 2017 u punësua në Shish, ndërsa në qershor 2018 u emëruaj inspektor nëpërmjet drejtorit të burimeve njerëzore Fatmir Luzi dhe drejtorit të sigurisë së personelit Gëzim Bime, pa kryer verifikimet për të. Ndërsa në janar 2024 drejtoresha e Shish Vlora Hyseni e emëroi zëvendës drejtor të Shish Vlorë, megjithse e dinte që Florian Orhanaj, kur ishte inspektori pyjores në Vlorë, është shkarkuar për korrupsion, por edhe dënuar penalisht për drejtim automjeti në gjendje të dehur e pa patent. Përgjegjësinë fillestare e ka drejtori aktual i Shish Vlorë Alban Ismaili, i cili megjithse e di dosjen penale të Florian Orhanajt, paraqiti dosje të pastër për të, por edhe për faktin që bashkëtuesja e tij ka kontakte me agjenci të shërbimeve sekrete greke e ruse që janë në Greqi. Rast tjetër është punësimi i Edion Ëngjëll Feleqit në Shish Vlorë, i cili është me diplomë universitetit të falsifikuar, madje në prill 2019, u transferua në drejtorinë qendrore me detyrë inspektor në drejtorinë e personelit, ku u përdor si sekser presionesh ndaj punonjësve të Shish. Në informacionin drejtuar ambasadës së SBA-ve në Tiranë, ka edhe raste të tjera që vërtetojnë se zinxhiri drejtuesi Shish nga qendra në prefektura është i zhytur në lumë korrupsioni, lidhjesh me krimin dhe shërbime ndaj agjencive sekrete ruse, serbe e të tjerë. Kujtojmë që një javë më parë drejtoresha e Shish Vlora Hyseni deklaroi në Komisionin Parlamentar të Sigurisë se në Shqipëri veprojnë shërbimet sekrete ruse e serbe, por disa prej tyre ajo i paska drejtues në Shish.